Prandaj, sonte, kjo vetëm si hyrje ke, do të flasëm për rastet kur besimtarët apo muslimant përballohen apo sprovohen me sprova të ndryshme, çka duhet të bëjnë ata? Sipas hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sipas hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në ato raste besimtarët duhet që të ngjiten xhamatit që është Islam. Do të thonë bashkimit Islam. Kur të paraqiten se njeriu sprovohet edhe me fraksione të ndryshme, me fraksione të ndryshme, lloj-lloj fraksione, të cilat ndoshta edhe thrasën në Islam. Ne i kemi për shembull Ahmeditët, Kadianitët, ato në Islam thrasën. Ahmeditët kanë ndërtu kompleks në botë, herët kanë ndërtu, por besoni se të edhe të ne të ka arthë jo. Ka arthë, si thonë ato, nëse vinë të kujshia të di se ka arthë të shpia. Kanë arthë, ja, me rajnë, kështu kanë arthë, në Shqipëri, kompleks, kanë ndërtu, para me ndo, me internat, me bibliotek, me shkollë, me gjami, edhe, është në Tiranë, ekziston në Tiranë. Më flasën për botën përëndimore, pra të më, aqë ata punojnë, sa që edhe e kam përkthy edhe në gjuhën Shqipe Kurani. Këptoni? Në më thë dhe në gjuhën Shqipe versioni i tyre është. Edhe, unë e kom një gjemat, e vonë pas të e kishë kuptu, tha, edhe i lefdronte ato, i lefdronte, qëfar aktive ato. Por ma vonë, e, më thë e kishë kuptu se kush janë ata, për këthimi i tyre, tha, fantastik, qëfar aktivitet e shbëshin ato, qëfar këtë, ajo është e kitë në kufër. Ata thirje e tyre, edhe pse thrasën, dhe më thonë në Islam ata, thirje e tyre është në kufër. A dhe, pas të thot i kuptova se kush janë ata. A është për njerëzve, si i kanë djekë ata. Normal duke vepru ata, duke punu për atë tyne, për atë fraksionin e tyne. Në Zvicër, njeri u i tetovës është. Edhe tash, alhamdulillah, farën 5 kohë namaz, është për aktivistëve, është zatek ma ata, jo dhe rastisht, ata e kanë gjithë këtë. E kanë thejrë në qendrën e tyre, edhe kështu, pas të tregonte se si, në më thënë e kanë mbashtru, faktisht, fër, ju e keni edhe kanalin televiziv, satelitit, është dhe më thënë, Ahmeditët. Një gjemati im thënë të, valla, jëm knaqë, jëmë knaqë, e lëshë e thotë satelitin, edhe shalat e mdhej, qka që ato, disat mdhej, me shalat, me synet, thotë, më këptan, me shalat, shalat alis për jatëm vetë matë mdhejve. E, pra, hadithi për jameri sërë Allah, edhe e të në gjajshëm, ka plot, loj fraksion e shkallë. Përëndaj, unë dhe të them një fjallë tonë, po unë e si dihetoj ata, se kush janë si janë. Me rëndësi është të shofësh. Ata a i takuin gjematit apo masës dërmuese të muslimonve. A i ndjekin rrugën e tyre? Apo sjedhin diçka që është e veçantë? Se ka për atyre që ata pretendojnë se muslimon janë, se punojnë për islamin, edhe punojnë për islamin, por jenë në graskën e dikujt tjetër, edhe për atyre ka. Punojnë me planet e dikujt tjetër të cilët janë anti-islam, dhe planet e tyre të qojnë në më thonë në shkatrimin e muslimanve. Pra ndaj këshu mund të jetojsh. Nëse ne për shembull që sa vite, me vite, prej kohës Osmanlive,
edhe para kohës Osmanlive, po prej kohës të themi, kohës Osmanlidve, ne i dim se si njeriu, për shembull, muslimani në përgjithësi, këtë dietarët në kanë treguar se si duhet për shembull më fal, si duhet për shembull me i praktiku disa rregulla, edhe pse ka pas vërejtje dhe tata, për shembull, por ato vërejtje nuk kanë qenë, domethënë, të rrezikshme. Të rrezikshme. Edhe ti e shef se dikush vin ndryshe diçka. Interpretimet ndryshme jep. Ajo çka do të thotë? Do të thotë se ka mundësi që të ndodhë prej atyre që nuk kanë rregull.